Artistë të ndryshëm do të performojnë në sheshet kryesore të disa qyteteve të Shqipërisë, duke qenë kështu më afër publikut. Ky projekt realizohet në kuadër të Ditës Botërore të Muzikës, i cili synon të shërbejë jo vetëm si një maraton muzikore dhe kulturore, por edhe si një inspirim për shumë breza. Herina Duro, drejtore e politikave dhe strategjive të zhvillimit kulturor, shprehet se përmes muajit të muzikës, synohet që të afrohen më shumë artistët e rinj. Së fundi për prak vitesh ka filluar të festohet dhe të ndjehet në Shqipëri. Ministria e Kulturës por t'i dhënë një mbështetje, por edhe një hof shumë më të dedikuar muzikës në veçanti, por edhe inspirimit kryesisht të brezave të ri për të shfaqur talentin dhe krijimtarinë e tyre muzikore, por edhe për të afruar një publik sa më të gjerë. Ka mundësuar një agend pothuajse një mujore të plot me përfshirjen e shumë disiplinave dhe zhanreve të ndryshme të muzikës, nga koha e stilit po themi barok apo klasik deri në atë modern e kontemporan. Duro gjithashtu shprehet se kjo formë performance është shpërndar në qytete të ndryshme të vendit. E kemi shpërndar, po themi dhe kemi marrë gjitha masat që të jetë kryesisht në vendet hapura, që të jetë sa më aksesueshme për publikun, dhe e kemi shpërndarë në gjithë territorin e Shqipërisë, nga qytetet kryesore të vendit, por dhe ato më pak të njohura apo më zonat më periferike, nëse mund të quajmë kështu. Jo vetëm për muzikën, por muaj qeshor do të ketë shumë zhvillime edhe në fushën e teatrit, e kryesisht te teatri i kukullave. Teatri ka nisur turin në disa fshatra të Shqipërisë për të qenë më pranë fëmijëve. Drejtori i Qendrës së Fëmijëve Fation Sul Starova thotë se në ndryshim nga vitet e tjera, ata nuk do të vendosen vetëm në qytete. Pasi me vitin e kaluar, turin artistik u prekën më shumë qytetet e Shqipërisë, këtë herë për herë të parë prekën në fshatrat. Pra, Teatri i Kukullave shkon në përfshatra dhe aktualisht deri tani kemi kaluar një eksperiencë shumë të mirë. Ne kemi nisur turin artistik duke filluar që nga Zogaj në Shkodër, kemi vazhduar pasaj në Shëngjergj, kemi qenë në Katun të Vjetër, kemi qenë edhe në Rëshen. Synimi ynë, thot ai, është që ta angazhojmë fëmijët në zonat ku shkojmë. Konkretisht neve aktivizojmë fëmijët që janë të zonave aty dhe fëmijët konkretisht kur kemi qenë të paktën te këto aktivitetet që kemi zhvilluar deri tani, kemi zbuluar dhe talente të rinj. Ky është qëllimi i si vjeçëm i këtij turi artistik për të prekur fshatrat, për të shkuar aty tek fëmijët. Sul Starova shton se disa nga fshatrat e përzgjedhur janë të përfshirë në projektin e 100 fshatrave. Gjithashtu, në varësi të zonës, aktorët do të shfaqen edhe me elemente tradicionale të saj.